Shqiptarët në të gjitha trevat ku jetojnë sot festojnë 28 nëntorin, ditë kjo që përkon me shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, daljen e parë publike të pjesëtarëve të UÇK-s dhe datëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari. 101 vjetori i pavarësisë festohet nga Kosova dhe Maqedonia deri në New York, si dhe mbar vendet ku ka shqiptar. Në Kosovë, përfaqësues të ndryshëm të institucioneve do të bëjnë homazhe në prekaz dhe pranë varrezave të dëshmorëve në të gjithë territorin e Kosovës. I pari që ka nisur homazhet ka qenë kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, pranvarit e ish-presidentit Ibrahim Rugovas edhe heroi të kombit Zahir Pajaziti. Kemi nisë 100-vjeçarin e dytë si shtet i pavarur shqiptar me Shqipërinë. Kosova është e pavarur, me 28 nëntori kujtojnë gjithë ato ditë ma, vendime të ma. Sakrificën e madhe që e kanë bërë gjithë. Është një ditë që lidhë të gjitha ato dimensionet maja të shqiptarve për vete që kanë bërë lirë. Në Maqedoni, me rastin e përvjetorit të ditës së flamurit kombëtar shqiptar dhe të shpalljes së pavarësisë, sot në fshatin Zajas të Kërçovës, do të mbahet manifestimi qendror për të përkujtuar këtë ditë të shënuar të historisë shqiptare. Në kuadër të manifestimit do të inaugurohet qendra përkujtimore Nëna Shqiptare që ngrihet në nderim të viktimave shqiptare në luftrat ballkanike. Por dhe në qendër të New Yorkut në Times Square priten festime dhe ceremoni organizative nga diaspora shqiptare.